Atëherë, o ti lënë si namazit. O ti i cili që nuk po fal namazin. Çka po pret? Çka po pret? A po pret me të ardhë vdekja? Dhe me të nxënë vdekja dhe ti pa namaz dhe pa i përgatitur? A po pret me të ardhë problemet, telashet, mërzit, pastaj me ju këthy rrugës Zotit? Apo ndoshta po dorë më arsyetu me më thënë, se zakonisht arsyetu më thuajnë, o hoqë, vëllohin po lodhemi në punë, s'po kemi ka më u falë, zakonisht, ata që nuk e fali namazin të ndëruar lezër, këtu arsyetu më thënë, nuk kemi ka më u falë, po lodhemi, gjithë ditën punë jam hoqë ndërum, po lodhna, vëllohin pasha Zotën, dietarët islam kanë thënë, dietarët islam kanë thënë, kush arsyetohet se po punon edhe s'ka kohë për më falë, ky njeri konsiderohet gënjeshtar rënacak. Sepse edhe vete për e mashtron, por për e mashtron, po mendon se po do me mashtru dhe Allahun subhanu wa ta'ala. Allahu ta ka dhon jetën, Allahu ta ka dhon punën, Allahu ta ka dhon shnetën, Allahu ta ka caktu kohën, Allahu ti ka dhon tonat mira, dhe ti me gjithë atë përfu që s'kom ko, po lodhëm, jom duke punu, vëllohin t'i jere nësak. Ti po e gënjen vetën ton, odhën si namazit. Diri kur më qështut? Diri kur pa namaz? Diri kur pa seqde? Kur kimi u këthi rrugës Allahot subhanu wa ta'ala? Pendoju tek Allahot dhe kërko falin nga ajt. Kime gjithë zotin pja aty në që kam e t'falë.